Puna është që, po, pa tjetër, në politikë është kjo, takimi shëndërshtuar me bashkëpunëtorët, ka të bëj pastaj në mes intrigën politike, tjera, tjera, aq më tepër një ujk i vjetër si Berisha që e kupton në sy se nga do presi tjetri, majtas, djathas, sa tru ka, ka trua, s'ka trua, aq tru sa ka i duen, PD-s, as i duen, PD-s, kjo po e pengon, pa tjetër që e ka penguar. Dhe mendoj që dalja e ti në teren, dalja e ti në teren, i heq një argument për të thënë që, shiko, gjithë opozita është në burg, në fakt për mua opozita, më thënë të drejten, sa ka votat ashti është Partia Demokratike, të tjerët janë pretendent për të qenë opozit. Nuk kanë numra, ca që kanë pasur ca numra, nuk e di ma i kanë ashtu kanë numra. A i kanë akoma, apo ja? Po pra se, nuk po i verifikojnë, edhe numrat e fundit që morë në zjetë lokale, i morë në kurrisë të Partisë Demokratike. Që që mbetet për të verifikuar kjo punë. Personalisht mendoj që bëri mirë që doli pse, po do shiojmë një çik fushatë, nuk do ta shiojmë thua fushatën me Berishën jashtë. Ne pa punë me Berishën brenda, kjo është puna. Kështu që mendon që kjo është e rëndësishme? Për mua po. Kjo është që do shiojmë fushatën do bëni diskutim. Po, është e rëndësishme, pastaj janë funksionimi i demokracisë përpara. Gjithë ne Berisha do ta besojmë është funksionimi i demokracisë përpara. E pastaj se sa diskutohet nëpër studio është komplet më pak relevante. E pëlqej Berishën që un çaj hallin tim, un çaj hallin në studio. Po halli është 3 milionë sa që kanë drejtë. Dhe unë kam do më thënë, Berisha në fushat, për mua do jetë pa tjetër që do të bëjë fushat, dhe ndeshjen... Shko e veprimit, e fa dhe dje. Mora, do të bëjë ndeshjen... Dhe rindjen bajta fjallime, sot do vepraj. Rama do ketë përbal një kundështari i cili Rama është i fort për të hedhur këshu, për të dhënë paranojë, po edhe Berisha së shi paket, për kujtojmë që nga këto Lul Brava e këto që i gjenë me njëherë Berisha. I ka ato, metafora e epitetet. Lela e shion për shumë, këtë pikën. Berisha paranojë. Kjo është përshkrimi që unë kam për këtë. Sinqerisht, dhe pasaj, duke folur shërëzisht, unë kam qënë aji që kam thënë që për në gratën e Berishës duhet ta financon të shtetit shqiptar për t'ja hequr. Ka qenë, mos harojmë që ka qenë 13 vjetë në pushtet. Se një losë edhe vetë shtetin, thua, për shkak të... I kemi futur gjithë kryeministra në burg. Berisha i pari ka faj, nëse futi Fatën Thanën në burg, për mua betë kote. Pra, i kemi hiqen për Hoxhën, ne të gjithë kryeministra, të i kemi të arratisur e i kemi të burgosë. Pra, kjo nuk ishte. Plus, pastaj një njeri cili me të mirat e të këqijat e veta, mos harojmë që ka qenë, kur baj i takimi, Ramiz Alisën e kam thënë edhe në vënd tjetër. Asë një intelektual nuk foli, ishte i vetë një kryo, tha, never si never, pra e nëzori zërin kryo, tha një mosu majkuri, tha, amizit kur. Pra, e ka një loj merite në këtë drejtinë, si që ka karizmën e vetë dhe aji procesi përmbyllëshja demokratike që mori emrin e Berishës, duham, zduham, të tjerë dolin nga loja, ju vjen që ju vjen mirë, sepse rezistenca në politikë është atributi madhë, të dishtë të rezistosh gjatë, të mbash pistën të ndë gjatë, atributi madhë. Them që në këtë pikë mendoj që ishte një... Një vendimi mirë. Politikisht unë në shikoj pozitive. Pasaj, nga ana e gjukatës... Juridike jo, s'ka problem. Nga ana juridike nuk preferoj të futen, sepse në që sonë do them një argument, do me hedhi tre. O, e rdi dhe nuk ja vlen, jo, absolutisht. Jo, ja vlen, për shemë, se vetëm këtë. Që nuk është se kjo ishte kërkesa e parë, dhe u gjenë gjukata për parë kërkesës parë për të rivlerësuar masën, dha ku pas ke qenë mas 333 ditës, po të jamë, e kanë kërkua regullisht dhe gjukata e ka këthyë regullisht. I ka thënë, jo, do të të mbajmë aty. Ndodhen këto që ndodhen, Strasburg, gjykat, kushtetuse, me lakun, se s'kish ku shkonde më nga historie tjetër. E po përja thotë... Strasburg, nuk e dim kërë e të përgjigje, nëse mund të kalon të... Marë përshatën dhe këto. Jo, jo, mund të ipte dhe shpejt. Dijim, po shifë që a thotë, ditën e premte që shkoj, më pak se një javë nga sot. Një vetëshën që mund të atyrë të këtë pun pasaj gjysori ku të këtë. Nuk është gjykata shqiptare që edhe në basi dolje historie e vullës, pra u morë vendimin e qërëshorë, kur ishte? Të gjithë presin që të ketë registrim të vendimeve tjera. Një prej tyre... Si vullë e atyrë të edhe këta? Një prej tyre është vendimi i